Mimoza Ahmeti rikthehet me një tjetër dimension të sajnë, pikturën. Potenc mban titullin e ekspozita që u çel te Einte në mjediset e Universitetit Europian të Tiranës. Mundësin dhe fuqin i shehë ngushtësisht të lidhura, ndaj penelit të saj nuk i kanë shpëtuar personaje si Edi Rama apo Fatos Lubonja, që si që thot ajo, lëvizin midis këtyre dy fushave. Bëhet fjalë për potencën dhe impotencën sociale që kur vjen fundi është një produkt kolektiv. Pandemia për mua është një impotencë që ne po gjejmë mjete dhe rrugë, do me thonë, për të shkuar drejtë stabilitetit të potencës dhe të energjisë sonë. Kuruesja e ekspozitës, studiuesja Suzana Varvarica, shprehet se pikturat e Ahmetit pasqyrojnë ndër të tjera fuqinë e individit publik. Duket se ajo, potenca, shkapetet sa në murin e mundësive individuale, aq dhe në murin e lartë të forcave absolute të pushtetit. Pas Mimoza Ahmeti, të tjerë artistë do të kenë mundësinë të bashkëpunojnë me Universitetin Europian të Tiranës, duke ekspozuar punimet e tyre në këto ambiente.